kom dol mas kamioni dytë, atëre kom vrejt një kolegë që është i shtrim këtë. Jo më afru ofer, e kom identifiku kush është, jo më nëmë për mjallon dhime në por, po ka qenë e pamunshme, se s'ka pas levizje. Mbrojtjes civile dhe të brigadës së veriut kanë filluar me rekrutu djem të ri burra të cilët i kanë rekrutu pas vitit, pas shtatorit vitit 2021, e pasaj këta i kanë dërgu në trajnime në Serbi, ku e në trajnu për përdërim të armeve, për taktika luftarake, ushtarake, për të qenë taft, për të kry një sulm tila, apo një inkurzion, me qëllim që veriu i Kosovës të aneksohet Kosovës e të bashkohet me Serbinë. Ky rast përfshin ngritjen e akuzës kundër një grupi të strukturuar kriminal i përbërë nga 45 persona, të cilët dyshohen për kryerjen e veprave penale që lidhen me vepra penale kundër rendit kushtetues juridik, vepra penale, kryerja veprave terroriste, financim terrorizmit. Naši organi što se Banjske tiče provode svoju istragu. Iako im nisu dostavili nikakve podatke iz Euleksa koje su tražili, dakle, i uradit će se drugačijim, naravno, pogledom, jer to za nas svakako nije terorizam.